Dhe ata që shkojnë, shkonin, se tani nuk e bëjnë më, dhe turreshin për të prishur bunkerin, që nuk simbolizonte glorifikimin e të shkuarës, por që ishte aty për t'i treguar të gjithëve, edhe fëmijëve tanë, po edhe atyre që na vizitojnë se nga çfarë ferri kishim dalë, ata në fakt janë ata që e shkatërruan Partinë Demokratike dhe shkatërruan të djathtën shqiptare, sepse nuk janë shëruar, vetëshëruar nga traumat dhe përkatësia tek regjimi i kaluar, qoftë si shërbëtor, qoftë si spiun të atij regjimi. Dhe nuk është e rastit që edhe rrugët me spiunët u ndanë. U ndanë në ata që hynë në rrugën e Partisë Socialiste dhe në ata që vajtën në rrugën e Partisë Demokratike. Gramozi mori socialistët, spiunët i morën shërbëtorët që kishte Gramozi para se sa të lindte Partia Socialiste. Dhe bënë Partinë Demokratike. Nuk e di a ka qenë ky plani yt, Gramoz, që ta shkatërrosh opozitën duke çuar gjithë spiunët atje, po është e sigurt që ka funksionuar plani yt për Partinë Socialiste, që është e çliruar tërësisht nga hijet e së shkuarës edhe në këtë aspekt. Dhe edhe diçka tjetër nuk rri dot pa e thënë, se edhe kjo është e shkruar në është e shënuar në ADN-në e Partisë Socialiste. Dhe këtë dua ta përsëris sepse është diçka që i vlen shumë socialistëve që jo se nuk e respektojnë historinë e familjes tonë, po e harrojnë. Jo se nuk kanë të drejtë kur revoltohen dhe kur në momente të caktuara sidomos ngrenë zërin kundër meje, kundër nesh, për padrejtësinë që vazhdon dhe për drejtësinë që nuk vihet në vend. Se nuk diskutohet që çdo kush, jo që ka qenë në bulevard kur u vranë katër njerëz, por që ka qenë shpirtërisht me atë bulevard atë ditë, e ka shumë të vështirë ta gëlltis, sidomos në momentet kur arrin ngjarja që s'ka akoma drejtësi. Por mos harroni, Partia Socialiste u ballafaqua mbas lindjes saj në një hapësirë lirie jo demokratike. Ishte liri, secili mund të bënte çfarë të donte. Mund të krijonte edhe parti, mund të pushtonte edhe parku rinia, mund të rrëmbente vajza për t'i çuar në Itali, por nuk ishte demokraci. Dhe Partia Socialiste u ballafaqua me më të keqen që mund të ballafaqohet një opozitë që është legalisht e regjistruar si e tillë dhe që praktikisht nuk funksionon dot si e tillë, sepse lëri rrahjet edhe të gjitha ato që i tregoi Musai në këtë rast. Por kryetarin e vet e pati në burg për disa vite, politikisht të dënuar. Dhe Fatos Nano ka një kontribut të jashtëzakonshëm në faktin që me sensin e tij të leadershipit dhe me sensin e tij të përgjegjësisë ndaj demokracisë si një ndërtim që kur fillon nga aty nga filloi, është një ndërtim brezash, nuk doli nga burgu duke kërkuar hakmarrje, por doli nga burgu duke kërkuar shtet. Shumë herë e kam dëgjuar që ne socialistët jemi të butë. Shumë herë e kam dëgjuar që ne socialistët nuk jemi si ata, që ata nuk të falin për sojin e tyre, ndërsa ne sojin tonë nuk i dalim për zot. Shumë herë e kam dëgjuar këtë. Po e dini çfarë ndryshimi është ky? Ndryshimi midis mosdaljes së sojit tënd për zot, duke mos u bërë ti drejtësia, dhe daljes së sojit tënd për zot, duke qenë ti vetëgjyqësia, është ndryshimi midis Europës dhe Mesjetës. Është ndryshimi midis sensit të përgjegjësisë për çfarë duam t'i lëmë mbas fëmijëve tanë dhe sensit të papërgjegjshmërisë për çfarë e ka lënë Shqipërinë për kaq dekada e kaq shekuj një vend ku s'ka të ardhme për fëmijët e saj. Dhe më besoni që nuk ka qeveri, nuk ka forcë politike që hyn në histori se ndërtoi rrugë. Nuk ka. Gjithë ndërtojnë rrugë. Ca ndërtojnë më shumë, ca ndërtojnë më pak. Një forcë politike hyn në histori për sa ka kapacitet të ndërtojë shtet dhe ta bëjë shtetin të funksionojë. Mirëpo, kujdes këtu sepse kapaciteti për të ndërtuar shtet në kushtet tona është kapaciteti për të lënë lëkurën tonë në duart e të tjerëve. Dhe ajo që ka nisur me Fatos Nanon, si zëdhënës i sensit të arsyes demokratike kundër vetëgjyqësisë, është filli që pastaj ka vazhduar duke u zgjatur fillimisht me shumë vështirësi, pastaj dalngadalë më shpejt, i reformës në drejtësi dhe i përpjekjes për ta bërë drejtësinë të pavarur dhe i dhënies pavarësi të drejtësisë dhe edhe i faktit që sot ne jemi këtu në 35 vjetorin e Partisë Socialiste të Tiranës. Dhe sot ne pikërisht se nuk jemi as ata të tjerët, dhe pikërisht se nuk jemi si asnjë nga të tjerët, nuk jemi duke kërkuar lirim për të burgosurin politik Erion Veliaj, sepse kjo nuk është çështja jonë, sepse në Shqipëri nuk ka të burgosur politik, dhe sepse sado e dhimbshme të jetë mungesa e tij, sado e padrejtë të na duket ne, sado e padrejtë na duket ne, ne pikërisht pse jemi këtu për të bërë histori dhe për t'i lënë fëmijëve tanë një Shqipëri tjetër, kemi vetëm një detyrë jashtëzakonisht vështirë, detyrën që Fatos Nano e kreu më së miri, duke jo vetëm përballuar burgun dhe duke dalë me dorën e shtrirë ndaj burgosit të tij, por dhe duke përballuar poshtërime të tjera, por pa lëshuar asnjëherë, pa i hapur asnjëherë portat detit të socialistëve për ta përmbytur Shqipërinë nga e para, por duke krijuar kushtet që hap pas hapi ne të vijmë këtu ku jemi. Ne jemi sot në një udhëkryq, jo Partia Socialiste, Shqipëria. Një udhëkryq midis të shkuarës dhe të ardhmes, fiks sot, midis Shqipërisë që kemi pasur për kaq shumë vite dhe Shqipërisë që ne kemi misionin t'i lëmë fëmijëve tanë që ta kenë asaj në Bashkimin Evropian. Dhe ajo Shqipëria në Bashkimin Evropian kërkon sakrifica, sakrifica të të gjitha llojeve. Dhe drejtësia është e vetmja sakrificë reale që politikanët bëjnë kur kanë fuqi, sepse lëshojnë pushtet, dorëzojnë një shpatë. Me rrezikun që ajo shpatë t'u vejë te koka e tyre. Dhe ajo shpatë mund t'u vejë te koka e tyre me të drejtë dhe pa të drejtë. Por ama, këtu ndahet dhimbja për të vazhduar që ajo ngrehinë e brishtë të ndërtohet pa kthim me pafuqinë për të përballuar dhimbjen, por njëkohësisht edhe me kthimin mbrapa në histori. Prandaj Partia Socialiste nuk ka asnjë mundësi të kthehet mbrapa, se nuk ka asnjë shans që t'i tradhtojë fëmijët e këtij vendi. Por nuk ka edhe asnjë shans që t'i tradhtojë të gjithë ata të cilët i dhanë këtij vendi në të gjitha mënyrat e tyre, qoftë si rilindas, dëshmorë apo martirë të komunizmit, qoftë edhe si punonjës të thjeshtë hekurudhash apo bujq të thjeshtë kooperativash. Sepse në një mënyrë ose në një tjetër, të gjithë ata për arsye të ndryshme kishin një fiksim në kokë. Shqipëria të bëhet më e mirë. Dhe një gjë dua t'ju them të gjithë atyre socialistëve që në emër të partisë, në emër të punës që bëjnë, në emër të kontributeve, kërkojnë favore për hesap të asaj që kanë bërë dhe që për këtë partia duhet t'ju rregullojë dhëndrin në punë. Cili hero dhe dëshmor i luftës nacionalçlirimtare do ta kërkonte këtë favor në emër të gjakut të tij? Cili? Përkundrazi, çdo hero dhe dëshmor që është atje te varrezat, çdo socialist që jetoi këtë periudhë si pensionist veteran dhe që sot është në botën tjetër, ndjehet i poshtruar nga përdorimi i kontributit për të rregulluar dhëndrin. Dhe arsyeja pse ne jemi akoma sot këtu në mandatin e katërt, nuk është se ne nuk kemi bërë nga këto, kemi bërë shumë nga këto, por ama përsëri njerëzit e dinë shumë mirë që gjithsesi ne jemi të vetmit që një kufi moral të kësaj natyre me njerëzit e këtij vendi e njohim dhe e respektojmë. Dhe kur ai kufi shkelet, e refuzojmë. Dhe dua t'ju them në mbyllje, se u zgjata dhe unë si Musai, dua t'ju them në mbyllje, Musa nuk the diçka tjetër ti, nga the 5 gjëra, po do të thosh edhe një tjetër. Ti ke një merit, Musa, që ti nuk e do sot, por që ty do të mbetet. Ti ma ke dhënë mua kartën e Partisë Socialiste pa lejen e Fatos Nanos. Unë të thash ku është organizata, Musa, ti qeshe ha ha, po ç'të duhet ty organizata? Se me ata merrem unë, se i kishim ndarë detyrat. I kam isha thënë Musait, Musa, me Tiranën merrem unë, me ata merru ti, mos m'i afro ata këtu. Unë do të sjell të rinj. I thash Musa, ku është? Keni ju një zyrë atje, një gjë atje ke lagja ime, unë jetoja me qera te rruga Elbasanit në një dhomë, një kuzhinë atje. S'po e them për kështu, po ashtu ishte e vërteta. Edhe flija kështu në diagonal, edhe Musa i më tha kemi. Okej, i thash hape se do vi, do futem në parti. Po le, tha, tash i tha se s'futesh ti në parti, tha. Po Musa do futem në parti. Po le, tha, një thash. Nuk i bëhet mirë as ty as partisë, tha. O Musa i thash hap zyrën. Edhe shkuam atje, Musa i s'dinte ça e priste. Futemi atje. Ishte Kismet Meta. Kismet Meta u bë Kismeti i Partisë Socialiste për Shqipërinë 2030, që atëherë. Edhe Kismeti emri Edi. Edvin tha, jo, i thash, e kam ndruar, Edi. Emrin që më kanë vënë nuk e kam pranuar. E kam ndruar. Sot më thoshte dikush pse s'ndron dhe emrin e Partisë Socialiste. I thashë Partinë Socialiste do ta keni këmba këmbës, thashë, derisa të, derisa, derisa, kështu që i thashë, jo që s'do ndrojmë emrin e Partisë Socialiste, po qoftë se doni të shpëtoni nga Partia Socialiste, futuni në Partinë Socialiste. Që të ndiheni pjesë e fitoreve. Mbiemri Rama. Okej. Më dha atë kartën, Musai, Musai akoma e kuptonte që diçka nuk shkonte, kur dal unë atje them do kandidoj për kryetar i partisë, do shpëtoj partinë, Musai, Musai i humbi pini, kur thonë. Po kishte pukun pastaj edhe e zgjidhi. Kështu Musa atë e ke meritë. Mos e moho. Tani kam bërë një listë fjalësh dhe meqë Taulanti me Ogertën këtu ishin si përfaqësuesit, si moderatorët e festivalit të këngës, edhe ju shkonte shumë ajo. Seriozisht ju shkonte shumë. Domethënë mbas karrierës politike po e mbajtët këtë formë, e keni një punë te Radio Televizioni Shqiptar. Ë Unë do bëj një unë do bëj një quiz. Nëse merr çdo shqiptar, madje edhe ata që janë me onxho bonxhot, po që mos ta dinë se kush po i pyet, dhe i thua, ke dy parti në Shqipëri. Partinë Socialiste, ka edhe ca tjera, po ato s'quhen. Një Partinë Socialiste dhe Partinë Demokratike. Tani, unë do të them fjalën, ti më thuaj kë parti të kujton fjala. E do fillosh. Revansh. PD-ja. Ai, ata që janë me onxho bonxho, do thonë, ne mor vlla jemi. Revansh patjetër. Drejtësi. Përçarje. Njerëzillëk. Se nuk e vura bashkim se do duket si fjalë e madhe, po njerëzillëk po një. Madje madje qahen shumë patronazhistë se s'kan faj, jeni më të njerëzishëm thonë me ata se që jeni të njerëzishëm me ne. Po kjo është temë tjetër. Shkatrim. Shkatrimi, shkatrimi është kështu si kusur. Ndërtim PS-ja. Rrëmujë kuptohet. Rregull PS-ja. Pisllëk. Pastërti. Tani jo se s'ka probleme me kazanat se na i tregon Erioni vazhdimisht, po Braçe e kam fjalën, po çështja është që për mundohemi të pastrojmë të paktën. Nuk jemi të lumtur me pisllëkun. Dhuna kuptohet është është monopol, është licencë, është hipotekuar nga PD-ja. Vetëpërmbajtja jemi ne të shkretët, Gramoz. Vetëpërmbajtja jemi ne. Ë Kështu që nuk po zgjatem me raportin me interesin kombëtar, po dua të them këtë që ë që nga dita e parë Deri më sot, kjo parti ka bërë shumë gabime. Nuk ka bërë asnjë të zezë. Të zeza këtij vendi nuk i ka bërë asnjë. Onxho bonxhot, madje madje onxho bonxhot tani që po i përmend, më duket e bardhë këmisha ime. Po gabime dhe faje sa të doni. Ama nga dita e parë deri më sot kjo parti kurrë kurrë nuk është lëkundur në vijën e drejtë të mbrojtjes së interesit kombëtar. Kurrë. Dhe nuk është e rastësishme sepse shpeshherë ndodh dhe sidomos në këtë kohën e re të TikTok-ut, po gjithmonë në histori, që kush ka ëndrra të mëdha, kush ka ambicie të madhe, kush ka vullnet të madh, kush ka. një mision të madh, është i detyruar që të bëjë ndryshime të të gjitha natyrave. Është i detyruar që të bëjë ndryshime si ai ndryshimi i 12 qershorit 91. Duket kështu sot, po ndryshim shumë dramatik për shumëkënd. Dhe patjetër që është i detyruar pastaj të mbajë mbi supe dhe mbi fytyrë qamete. Dritëro Agolli këtu tha atë që të tjerët pastaj e thonin në kor mbas disa muajsh, po kur e tha këtu ishte tradhtari. Dhe Partia Socialiste, qeveritë e Partisë Socialiste janë akuzuar shpesh për tradhti. Dhe kulmi i akuzës për tradhti ka qenë tradhtia ndaj kauzës kombëtare, çështjes kombëtare. Po unë po ju them një gjë, nëse Shqipëria ka një arkiv për të gjithë kontributorët e çështjes kombëtare dhe nëse rilindasit tanë janë në krye të asaj arkive, duhet ta dini shumë mirë të gjithë që kush është socialist ka 1001 arsye për të thënë të dhjefsha partinë, por ka një arsye të madhe për të qenë krenar, sepse në atë listë është Partia Socialiste e Shqipërisë si kontributore. Tani ju do thoni si mund të bashkosh rilindjen me Partinë Socialiste për çështjen kombëtare, e bashkoj që ç'kem atë punë. Sepse që nga e fytyra e ngrysur atje, që nga e fytyra e ngrysur atje, kur socialistët dolën nga ferri i asaj që s'ishte opozitë, ishte përndjekje, dhe morën pushtetin, tek ai që nuk jeton më, por që ishte kryetari i Partisë Socialiste, tek kryeministri tjetër i Partisë Socialiste Pandeli Majko, tek një rreth njerëzish rreth tyre, nuk kanë lënë gur pa lëvizur, gur që mund të duken sot, gur që do t'i nxjerrë lumi i historisë nesër për të çliruar Kosovën. Dini gurët që janë vënë në rresht të murit të shkruar. Dini se si u mbështet gjithmonë UÇK-ja me fjalë, se si u mbështet UÇK-ja me vepra, por të jeni të sigurt që historia ka ende shumë gur për të nxjerrë. Dhe aty do të shikoni që faktori shqiptar në këtë rajon është një faktor që mori formë, mori guxim dhe doli hapur falë mbështetjes që gjeti në Tiranë dhe nuk e gjeti te Honxho Bonxho, por e gjeti te këta burra. Mbështetje po ju them edhe me shtet, po edhe me patronazhista të një lloji tjetër. Dhe kush e akuzonte Partinë Socialiste për tradhti? Kush i thoshte Partisë Socialiste ju jeni të Beogradit? Kush i thoshte Partisë Socialiste ju jeni të shitur? Kush ja thoshte këto? Ata që ditën qanin për Kosovën dhe natën çonin naftën tek Slobodan Milosheviqi dhe merrnin para. Dhe kjo është një. Dhe ka shumë të tjera. Ka shumë të tjera. Por xhevahiri më i madh i kurorës së kësaj historie të shpëtimit të Shqipërisë është ai që Partia Socialiste ka misionin të vendosë në kurorën e Europës. Në atë kurorë ku janë gjithë gurët e shteteve anëtare dhe ku vendosja e gurit të Shqipërisë në atë kurorë do ta bëjë Partinë Socialiste forcën që do të ketë respektin e historisë njësoj si rilindasit tanë. Besoni këtë gjë. Besojeni këtë gjë, mos dëgjoni se çfarë thonë ata që s'duan. Mos dëgjoni se çfarë flasin ata që s'din ça thonë e s'din ça duan, apo më saktë duan vetëm të rrëzojnë Partinë Socialiste. Po besojeni këtë gjë. Dhe sa herë Partia Socialiste ju vjen në majë të hundës, sepse ja u sjell në majë të hundës dikush që është aty afër, ja u sjell në majë të hundës administratori i lagjes, ja u sjell në majë të hundës kryeplaku, ja u sjell në majë të hundës deputeti, ja u sjell në majë të hundës ministri, ja u sjell në majë të hundës dreqi dhe i biri, shtrëngoni dhëmbët, bëni atë që do duhet bëni brenda për brenda, por mos hiqni mendjen nga një fiksim që duhet ta ketë çdo shqiptar i ndershëm dhe patriot që ta çojmë Shqipërinë në Bashkimin Evropian me patjetër tani që është hapur dera. Nuk është një luftë, nuk është një luftë me armë. Nuk i kërkohet njeriu të japi jetën. Nuk i kërkohet njeriu të shesi pasurinë për kauzën. Gjëra që i kanë bërë rilindasit tanë, gjëra që i kanë bërë heronjtë dëshmorët tanë. Nuk i kërkohet njeriu të zhytet në ilegalitet. Nuk i kërkohet njeriu të bëjë faktikisht asgjë më shumë se qytetarin e mirë patriot dhe të kuptojë që sot të shtrëngosh radhët e Partisë Socialiste dhe të rreshtohesh me Partinë Socialiste nuk është të rreshtohesh me një logo partie, është të rreshtohesh me fuqinë e shqiptarëve për ta çuar Shqipërinë krenare aty ku Shqipëria është parë gjithmonë si një vend njerëzish me bisht. Dhe mos e harroni kurrë që çdo gjë, çdo gjë që nuk shkon me këtë betejë, sado e vogël, është një gjë që i shërben atyre që nuk e duan Shqipërinë në Bashkimin Evropian dhe mos kujtoni se të gjithë e duan Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Në çdo shtet të Evropës ka forca që nuk e duan Shqipërinë në Bashkimin Evropian, në çdo shtet. Këtu në Shqipëri ka forca që punojnë kundër Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe nuk është histori filmash edhe spiunësh dhe agjenturash. Është shumë më e thjeshtë sot. Dhe prandaj ne të parët duhet ta kemi shumë të qartë që po na rrëshqiti ky moment, po nuk ishim në lartësinë e kësaj sfide, po nuk shtrënguam dhëmbët, jo për t'i mbuluar gabimet, jo për t'i fshehur të metat, jo për të mos dalë dhe për të mos treguar kazanët me plehra çdo ditë, po për të mbajtur sytë atje te horizonti dhe për të thënë ne do ta kalojmë edhe këtë det të fundit, njësoj siç i mbajnë sytë tek horizonti ata notarët që kalojnë detin me not. Nuk do të jetë e lehtë. Do të jetë gjithmonë e më vështirë, sepse maja është gjithmonë e më afër. Dhe ju dini shumë mirë se çfarë janë hapat e fundit të majës. Profesor Etemi tha, mos e lodhni Edi Ramën. Ditën, profesor, ditën që këta do më lodhin mua, unë s'jam më këtu. Këta s'më lodhin dot mua akoma, se unë zgjohem përpara gjithë këtyre dhe fle mbrapa gjithë këtyre, se për këtë më kanë vënë në krye. Dhe më keni vënë në krye që të zgjohem përpara të gjithëve, të fle mbas gjithëve dhe kur jam zgjuar të mos ju tradhtoj kurrë dhe kur fle të mos shoh kurrë ëndrra se si të përfitoj në kurrizin e kujtdo prej jush. Çfarë nuk keni dëgjuar, çfarë nuk do dëgjoni. E mbase nuk e keni dëgjuar akoma që unë ha fëmijë. Po, ha fëmijë. S'ju ka ardhur akoma lajm, do t'jua them dhe këtë. Por, dëgjoj të gjitha si Gramozi. Të gjitha i dëgjon, po fytyrën e ngrysur te objektivi. Rrofshi dhe Ishte dyfishi i fjalës Musait, por ishte edhe sepse unë jam edhe deputeti juaj. Rrofshin patronazhistët, rrofshin socialistët, rroftë Partia Socialiste e Shqipërisë, rroftë Shqipëria në Bashkimin Europian. Ja prap tani, prap tani do dalin, do bëhen emisionet pse Edi Ramën e puthin gratë. Aman të keqen, aman të keqen.